Si që thava profesori, Serbia shkeli kriteret e Kopenhagës javëve të fundit, kur kërcënoi hapur Maqedoninë e Veriut dhe marrin e zi. Ne kishim reagim të presidentit Maqedon për vizitën e kryeministit Kurti në Shkup për disa pankarda, por nuk kishim një reagim as të fort të presidentit Maqedon dhe presidentit Vučić dhe ministrit të tij të mbrojtjes i cili e kërcënoi Maqedoninë. Dhe pse si pasyves ndodhin këto reagime? Kush po i druhet Serbisë? Tash, ka tendencë që faktorët ndërkombëtar ende po e lëdatojnë Serbinë, se gjoja po mendojnë që në një moment caktuar ajo mund ta kthej kursin e saj drejt perëndimit, raport me luftën në Ukrainë, për cilën unë nuk besoj që do të mund ndodhë një gjë e tillë ndonjëherë në historinë tonë të marrëdhënieve në Ballkanin Perëndimor dhe në Bashkimin Evropian. Por ne nuk mund të jemi kurbani Serbisë, ne nuk mund të presim në pafundësi të ndëshkohemi me sankcione. Tash sot kemi edhe një kërcërim që edhe liberalizimi i vizave do të mund të na. Sa shqetësuese kjo? Te për shqetësuese. Un e thon pikrisht për presidentin francez. Un do të prisja, un prisja nga presidenti francez dhe kancelari gjerman të angazhoheshin për planin e tyre që e promovuan me pompozitet për përmirësimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë e për quar më tutje avancimin e raporteve ndërshtetërore në mes të dyja vendeve, ai dërmin një deklaratë atje ku thotë që do të mund të ndëshkohen palët. Kjo çështje është e gabuar. Zonë Raci, kjo duket se mbas asaj se si po kuptohet, duket se është një lloj klauzole e mos zbatimit kësaj ujdie, pra nëse palët nuk do të jenë konstruktive në raport me zbatimin e kësaj ujdie. Po ne kemi e kemi kapitullin 35 që ka Serbia prej ditës që ka fillu negociatat për antarësim Bashkimin Evropian, e ka kapitullin 35 ku ja kërkon komplet përmisimin e raportëve me Kosovën. Ne kemi po ashtu marrëveshjen për stabilizim e asociim, ne nuk kemi nevoj për dokumenta tjerë, sepse MSA-ja për ne është dokumenti zyrtar me cilin ne jemi duke ecur drejt antarësimit, e që po ashtu ne po presim edhe një vlerësim për aplikimin tonë për statusin e vend kandidat. Nuk dihet se sa po ecë puna në këtë aspekt, sepse ka pas një stagnim pikrisht në takimet e nivelit të zyrtarëve të cilët punojnë, qoftë zyrtarëve të Kosovës. Mund të ketë pas stagnim të takimeve në Bruxelles, por në raport me shtetet anëtare, unë ende nuk kam pas që kemi pas probleme në çështje me shtetet anëtare dhe pjesëmarrja e kryeministit në këto samite, kaq numër të madh brenda një muaji, tregon që shtetet anëtare mbrana vetë Bashkimit Evropian janë po ashtu të shqetësuar. Ne kemi diskutuar atë samitin e fundit ku janë ngrit disa zëra kundër vetë Brukselit nga shtetet anëtare të BE-s për qasje të njanshme ndaj Kosovës edhe për mos reagime ndaj palës sërbe. Por ishin një zëri të 27-at që po t'i vendosin masa ndëshkuese e Kosovës. Po ishin një zëri, por po ashtu kemi deklaratën e parlamentarëve evropian në shumicën e rasteve, gjitha shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, të Kongresit Amerikan, të politikë bërzve që janë